ishte Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se vini në Visionin e pasdites në këtë takim ku do të jemi që në pjesë të parë me një histori dashurie shumë të bukur. Është shumë bukur në fakt kur dëgjon histori të cilat i kanë kapërcyer të gjitha sfidat dhe sakrificat, siç është ajo e marrëdhënies së krijuar mes Bernaldit dhe një vajze e cila vjen nga Bielorusia, Natalia. Ata kanë vendosur në fakt që të martohen prej 5 vitesh tashmë. Janë pozicionuar në Shqipëri, kanë marrëdhënien e tyre të dashurisë dhe do na e tregojnë sot në Visionin e pasdites në pjesën e parë. Pjesa tjetër e emisionit do të jetë me një vajzë 21 vjeçare, Kamela Xhepa, e cila merr pjesë në konkursin e bukurisë që zhvillohet në Belgjik për qen këtu një mis dhe do të mbahet në vitin 2024, duke u bërë kështu edhe modelja e parë shqiptare e cila synon kurorën e Miss Belgjikës. Do të jetë në një intervistë nëpërmjet Skype-it, sigurisht për na treguar për këtë eksperiencë të saj, por edhe pritshmëritë që ka nga ky konkurs. Pjesa e fundit e emisionit në fakt do të jetë me një vajzë që patjetër kemi shumë kënaqësi ta shohim. Do të jetë një intervistë me Edira Atanasin, e cila është edhe imazhi i kartmonedhës 500 lekëshe para shumë vitesh, konkretisht në vitin 1993. Ajo është nga Tirana, tashmë prej shumë vitesh jeton në Boston të Amerikës, është rikthyer në Shqipëri pas shumë vitesh mungesë. Do ta takojmë sot për të kuptuar pak më shumë edhe se si ka vijuar jeta e saj, duke qenë se ka qenë në fakt edhe pjesë e muzikës, karriera që ka patur pashtu në Amerikë dhe si ka vendosur të jetojë andej, nëse mendon që mund të rikthehet në Shqipëri apo jo, do ta takojmë siç e thash në pjesën e fundit të emisionit. Ju prezantoj më njëherë me të ftuarit, siç edhe e përmenda, Bernaldi dhe Natalia ditën e sotme në Visionin e pasdites. Mirë se vini. Bernaldi është krijues digital, kënaqësi të kem në Visionin e pasdites. Dhe Natali, e cila është psikologe. Mirë se vjen Natali, kënaqësi. Hi. Natali kupton shumë mirë shqip, e ka të vështirë disi të flasë ndoshta, por do të arrijmë edhe nëpërmjet përkthimit ndoshta të Bernaldit të kemi një bisedë edhe me të për të kuptuar pak se si ka nisur kjo histori dashurie. Por nis me Bernaldin. Si jeni njohur? Ti shqiptar, Natali nga Bielorusia, ku u takua dhe si lindi historia e dashurisë? Me internet takohen shumë njerëz sot, thënë, por thjesht ne kishim fatin të punonim në të njëjtën kompani. Por në zyra të ndryshme, unë punoja në Budapest, Hungari, kurse Natali punonte në Minsk, Bielorusi, derisa një ditë tek grupi i punës në Skype, Natali shkrua, nga që kishte dëgjuar trajnimet e mia, ke një zë aq të mirë sa që do t'i besoja të gjitha lekët e mia, nga që dëgjonte. Kështu që ka qenë Natali që t'ka ngacmuar e para. Po, unë thjesht i pyeta a është i mirë mjaftueshëm të më besosh numrin. Edhe pastaj vazhduan duke folur në telefon me orë të tëra derisa për 8 mars 2018 kam shkuar unë Gjoja për trajnimet e zyra tjetër Gjoja. Për punëtorëve të rinj. Do e bëja dhe atë, po ideja ishte me shpenzime dhe kompanisë të takoja Natalia. Dhe besoj takimi i parë ka qenë shumë emocionues apo jo? Ka qenë se, do më thënë, ishte shumë ndrojtë. Sa kohë kishit ju që flisnit virtualisht? 2 muaj. Tiku dhe 2 muaj që flisnim, po thuaj se për dit, pas pune, gjatë pune, do, se kishim fatin e mirë që ishim të një punë. Dhe në qofë se do ishte problem që komunikonim, ishte thjesht për arsye pune, nga që unë i bëja vërtet si arsye për të folur më te për mata, i bëja trajnim se si mund të flasim e pronarët e venjuve, si mund të flasim e menagerët e artistave, si mund të flasim e gjitha këto. Natali, çfarë të pëlqeu tek Bernaldi? What I like about him, yes. He's just, how to say it, he's very funny, he's very supportive. Ai është shumë qesharak, është shumë supportiv, është shumë ndjehapur dhe ndihem shumë rehat kur flas me të. Ne nuk kemi asnjë sekret nga njëri tjetri, nuk fshijm asgjë nga njëri tjetri. Çfarëdo që të kemi e diskutojmë. Unë e di që çfarëdo që të kem, mund të shkoj tek ai dhe t'ia them. Ai do të më dëgjojë dhe kjo ka shumë rëndësi për mua. Ai ishte në takimin e parë siç kishe menduar? Pra rezultoi siç kishe menduar ti? So how was the first time you met me? Was I what you expected? Well, actually, I think I got a little bit late. Në fakt, unë shkova pak vonë në aeroport. Isha 15 minuta me vonesë sepse më iku autobusi dhe mendoj që ai ishte shumë i friksuar sepse dogana po e mbante ato në aeroport, sepse fotoja e autobusit nuk përputhej. So
I think I was a bit shocked, but I kind of expected him to be like that. Isha pak në shok, por e prisja që ai të ishte ashtu. Nuk kam pasur ndonjë problem me të, që nga fillimi më thonte, "O eja tek un, eja tek un." Dhe unë i thoja, "Prit, më jep pak kohë." Wait, wait, give me a little bit of time. Sa të mësohe me i den, se patjetër do kohën e vet. Për ty Bernard ka qenë e njëjta gjë, pra ke patur emocion momentin e parë që e ke takuar dhe çfarë të pëlqeu më shumë se të flasësh virtualisht, është një formë kontakti, po nuk të bën ta njohësh shumë personin apo jo. Për mua do më thënë nuk është se kisha shumë emocione. Emocionet filluan të shtohen më tepër kur kaluan 15 minuta, 20 minuta dhe kjo supozohet i ishte atje të më priste dhe nuk po e shifja gjikundi edhe thash mos ndroj mendje. Derisa e gjej pastaj, unë jam mësuar si që jemi ne mesdhetarët, që jemi njerëz pak më të ngrohtë. Natalia ishte më ndrojtur, pak më ftoht, madje filloja e thrisja unë pinguin, pavarësisht se s'ka lidhje me veri unë, po është deri sa filloj u mësua pastaj, normalisht se gjatë gjithë kohës në taksi, ne ishë, unë isha mundohesha dhe për qafore dhe ishte, kishte deri diku dhe turp nga shoferi taksis që po nga qonte nga aeroportin. A ka shenë distanca sfida më e madhe dhe sa kohë ju është dashur ta përballoni, për sa kohë keni qëndruar larg njëri tjetrit duke bërë kështu një sakrificë për atë që ishte ndjenja juaj? Ka qenë në fakt, ka qenë goxha sfidë, se veç asaj, do të ishte periudha që direkt pasi kaluam ca kohë bashkë, që takova unë dhe ndajem ca bashkë, Natalia duhet të shkonte në Amerikë, se ishte për një punë atje, dhe kam ndenjur diku të 3 muaj, ndërsa unë nuk ktheva në Shqipëri, se vendosa që të hap studion time, nuk doja të punoja më për të tjerët, mora mjaftushëm informacion sa më duhej. Dhe ka qenë normalisht se kishim dhe diferencë orare shumë të madhe, nga që ajo lëviste në për, më thënë, nga 6 orë diferencë, 7 orë diferencë, 5 orë diferencë. Deri sa pastaj i thash që lera të punën, hajde këtu, edhe do t'i regulojmë të gjitha, dhe në 20 korik 2018 është këthyër, që ka qenë shumë e vështirë për ne deri diku edhe ekonomikisht, sepse si thash unë sapo hapa studion tim, të gjitha kursimet i hodha atje, madje derisa është kthyer Natalia, nuk kisha marrë as shpime që arrija në studio që të mbaja sa më shumë lek që ne të mund të përballonim jetesën. Edhe ishte e vështirë, por gjithsesi pra flisnim, kishte periudha që mund të mos flisnim për 3 ditë që kjo ishte më e qetë kurse unë isha tipi që bëhej më shumë merak. Po, gjithsesi, atë e të i kaluam. I ka pranuar gjitha, Natalia, edhe këtë ndoshta vështirësinë ekonomike në fillim, po, a e pranoj direkt ftesën, e pranoj direkt ftesën, Natalia, për të ardhur në Shqiprin, momenti që Bernardi ta tha? Did you accept my invitation immediately to come to Albania in the moment that I told you? Like, how long did it take you to think about it? 5 minutes. 5 minuta. Dashuria. He's very persuasive. A ju shumë bindës? Po, jam shumë bindës. A të pëlqeu Shqipëria momentin e parë që erdhe me gjitha vështirësit ekonomike që kishte Bernardi, si të duk Shqipëri? If I liked Albania when I came here, I was shocked. Isha në shok, thoja, o zotë, qëfar po bëj këtu, por mendoj që do të ishte njësoj në çdo shtet, kur zhvendosesh tek një vend tjetër do të përballesh me një shok. Unë po mundohesha të krahasoja gjërat, për shembull, si bëjmë gjërat në vendin tim, në krahasim me këtu. Në fakt, Shqipëria është një vend i mrekullueshëm, nuk mund të ankohem, sepse të huajt janë shumë të mirë pritur, nuk kam kaluar asnjë eksperiencë të vështirë në komunikim. Ka shumë njerëz këtu që flasin gjuhë të huaja, jo vetëm anglisht, por edhe italisht, spanjisht, gjermanisht, në një mënyrë apo në një tjetër, prapë do të merri ndihmë nga ata, prandaj shqiptarët meritojnë shumë respekt. Po përpiqesh ta mësosh ndërkohë shqipen, ka ndonjë kurs që po ndjek apo nëpërmjet Bernardit? Po përpiqet ta mësoj, ca kohë është futur edhe në përkurse, po më shumë vetëm nga që ka të interaktimin me njerëz, ishte edhe në shkollë, do më thënë këtu për kohët e fundit u futë në një shkollë me kapi që të kishte mundësi të njihte edhe më të për njerëz. Dhe atje pjesë më të madhe të mësimit ja bëni në Shqip, fliste apo nuk e fliste kjo dhe u mundohet ta kuptonte. Pasta ja përktheja dhe unë dhe flisin dhe tani kërkon më shumë që të flasin Shqipë. Tash me jeni bërë 5 vite në Shqipëri, unë thash 5 vite martes, po janë edhe 5 vite... 4 vite e gjysë martes, po në 9 nëntor 2018. Qfar i pëlqen dhe qfar nuk i pëlqen nga Shqipëria Nataljas në këto 5 vite gati? What I like and what I don't like about Albania. You can try to say it in Albanian as well. Leave me alone, please.
So what I like about Albania, as I said already, like the climate, of course, the weather. Ajo çfarë më pëlqen më shumë nga Shqipëria është klima, moti, natyra, fakti që ju jeni shumë të zgjuar dhe flisni shumë gjuhë të huaja dhe që mirëprisni të huajt. Shqipëria është vërtet një vend i mrekullueshëm. Kam dëgjuar gjëra të tjera për Shqipërinë më përpara. Because I have heard different things about Albania before. So what I don't like is maybe I think the only thing that is like when ajo çfarë nuk më pëlqen, gjëja e vetme që nuk më pëlqen është kur shkoj tek institucionet dhe më thon mos u shqetëso, kur më pas ka një sër problemesh që duhet të përballem. Mendoj që kaq ka. Jam mësuar me vendin, jam shqiptarizuar shumë. Gotten used to the country, I have gotten, I would say, albanized a lot. Me kohën mund bëhemi shqiptar, nuk e di, a jetoni me prindrit e tu? Jo, prindrit e mi jetojnë në Pogradec, ne jetojmë këtu. Po, ashtë një nuse tipike kur shkoni tek vjeri dhe tek vjera? Si është Natalia? Jo. Jo, një nuse tipike shqiptare. E te pak më parë, është ndoshta pak më eftot në natyrë, se sa... Jo, shiko, është bërë goxha e ngrohtë, në fakt. Është bërë shumë e ngrohtë edhe me prindrit e mi, por nuk është se vetë ajo nuk është një nuse tipike shqiptare, por është dhe lloj i karakteri mamit tim që nuk e le atë jetë nuse tipike shqiptare, se sa herë shkon, nuk e le ti mungoj asnjë gjë, jo vetëm nusja mos ngrihet, mos bëj këtë se më lodhet nusja, vetëm të mësoj. Si ka në raportin? A i kishe menduar në njërë që do të kishin një nuse nga Bielorusia dhe si unë djen kur i dhe lajmin? E kishin menduar dhe ridiku, do më thënë nga që unë meresha shumë gjithmonë me njerëz të huaj, me ishte lloj jetesës njerëzit që meresha, puna që meresha, që më afronte kështu. Dhe unë kam qenë i fiksuar shumë me kulturën ruse ose postkomuniste, të them të drejten. Kështu që deri diku. Edhe mund ta mendonin që ti do të merrje një vajzë që nuk ishte nga Shqipëria. Natalia, si të duket Vjerra dhe Vjerri? What do you think about Vjerra? My mother-in-law, she's a great woman. Vjerra është një grua e mrekullueshme. Në fillim isha pak e frikësuar, por tani është ndryshe. Ajo më pëlqen shumë mua. Më do shumë, prandaj nuk mund të ankohem. A je munduar të mësosh pak nga ato ushqimet tradicionale që di të gatuaj Vjerra, sepse në Pogradec, Korça, po ashtu aty afër kanë disa gatime shumë të mira tradicionale. Çfarë ke mësuar nga ajo? What have you tried to learn from our traditional cooking? Well, actually, my friend Briki. I kesha ime Brikena. Ajo më ka mësuar si të gatuaj pilav dhe kur erdhi mamaja ime, e bëra për atë dhe e shoqëroi me kos. Ditën tjetër më tha, "Të lutem, gatuaj sërish për mua." E pëlqeu shumë. Më pëlqejnë gatimet tradicionale shqiptare në përgjithësi. I like Albanian food in general. Çfarë të pëlqen më shumë? Cili është ushqimi i preferuar? Qofte. Qofte. I ka provuar për herë të parë në Korç? Jo, në fakt në Tiranë, të këto zgarat këtu, po pastaj ka provuar dhe në Korç dhe në Pogradec se i bëjmë ne, dhe lakrorin a mamit vdes. Edhe për lakrorin. Po, a ka mësuar ta gatuaj se është pak delikat si ushqim? Për fat të keq jo akoma, po do të mësoj. A ka një preferencë nga ana jote për ushqimin që duhet të mësoj, Natalia, nga duart e mamit që ti do doje të ta gatuante? E ka mësuar në fakt, fasule me pastërma, ajo e di që më vdes. Dhe gatuan shumë mirë, besoj. Po, e qa. Natalia është integruar mirë, pra është edhe në punë aktualisht, ne thamë që është psikologë, nuk e di a punon? Punon, por online me dy pacientet e parë që ka marë, sepse e kanë në gjuhën ruse, edhe normalisht janë në vende Bielorusi, Rusi, po ishë sovjetike pacientët e vetë, por këtu ndoshta mund të filloj diku në një punë për make-up, se që thamë si make-up artist, me që se kam baruar edhe, po. I pëlqen kontakti me njerëzit që ka këtu, pra si i duken njerëzit, nëse do të ishte nesër një make-up artist në një salon të caktuar, cilat janë gjërat që Natalia ndoshta i bëjmë përshtypje, që ndoshta i ka pak më të vështira për të pranuar tek traditat shqiptare, tek mënyra si si ne jemi. So, what do you think would be some of your challenges dealing with Albanian people if you would be working at a salon in Albania, for example, in interacting with people? Mendoj që nuk do të kem dhe një sfid. Sfida ime vetme për momentin është të mësoj gjuhën Shqipe dhe më pas, kjo do të më hap të gjitha dyert.
the citizenship. Ja, kjo është diçka e mirë. Në fakt, duket sikur e kemi edhe pikë të fortë, mikpritjen, kështu që ndoshta kjo e ka bërë edhe Natalian që të ndihet mirë. Nëse kthehemi pak tek raporti juaj, ne folëm për gjërat e mira, për ato që ty të përfshiu nga Natalia, nga ana tjetër dhe Natalian tek ti. Po, besoj që kur vim nga kultura të ndryshme ka disa gjëra që janë problem. Cilat janë gjërat me cilat ju është detyruar në një farë forme të bëni një kompromis për njëri tjetrin? Kompromis. Ne nuk është se kemi bërë kompromis në fakt, për gjëja që mua më bezdis më tepër nga ajo që është akoma dhe gjithmonë i bërtas, është të veshi shapkat në shpi, sepse lëviz shumë zbathur. Edhe ja kujtoj gjatë gjithë kohës, zemër, shapkat, zemër, shapkat, edhe nuk kam suar akoma. Po Natalian, çfarë acaron tek ti? What makes you angry about me? That you're complaining about that. Që po ankohesh për këtë, sepse nuk do ta bëj kurrë. Jam mësuar duke ecur zbathur dhe është shumë e vështirë për mua ta ndryshoj këtë dhe i them, "Të lutem, më lër të qet." Please leave me alone with that. Të bezdis fakti që është insistues dhe i do gjërat sipas mënyrës së tij. Yeah, just feel like a little bit like a kid. Dihem sikur jam fëmijë dhe ai është si një prind që po ankohet. Ju e keni bërë dasmë në Shqipëri, Bernard? Në fakt ne nuk kemi bërë dasmë, kemi bërë vetëm celebrim. Vetëm celebrim. Edhe plani është, shpresojmë që të ndiqet që si vjet në 9 nëntor, që bëjmë 5 vjetorin e martesës, të bëjmë një farë ceremoni. Edhe një ceremoni. Do ta bëni në Shqipëri? Në Shqipëri, në Shqipëri. A kanë ardhur ndonjëherë prindërit e Natalias në vendin tonë? Vjet në shtator, erdhi Vera, ka ndenjur diku te 2 weeks or a full month. Mama, how long was she here last? 2 weeks. Për 2 javë, po, që është shëtitëm në për Shqipëri, më shumë nga jugu pa të mundësi, edhe pse donim ta çonim dhe nga Veriu, po në Korçë, po Gradec, Berat. E kuptoj. Vizitoj disa nga qytetet kryesore. Po, po, po. Çfarë përshtypjesh i lash Shqipëria, Natalia? Besoj ti ata e kam mirëpritur edhe vendimin tënd për të ardhur në Shqipëri, po në momentin që erdhën këtu, si u duk Shqipëria? What did mama think about Albania when she came here and how did she feel about you coming here to Albania? Oh, she liked it a lot actually. I need to tell you about it. Actually, before I met ajo e ka pëlqyer shumë si vend në fakt. Para se ta takoja partnerin, bëra një bisedë me mamin. Mami im pëlqen shumë këngët italiane dhe preferon shumë Albano Karisi dhe më tha, "E di që Albano e ka emrin nga Shqipëria?" And it was a year before I met him. And I started Google and I was like, "Kjo ndodhi shumë kohë përpara se ta njeh atë dhe fillova të kërkoj në Google për Shqipërinë. Shqipëria që ka në Europë. Wow, pash disa foto dhe thash, "Wow, natyrë bukur." Më pas kur e takova atë dhe më tha që jam nga Shqipëria, thash, "O Zot, si ka mundësi?" Ishte e shkruar. So my mom liked Albania a lot. She liked the nature. We took her to Durrës. Mama ime pëlqen shumë Shqipërinë, pëlqen natyrën. E kemi çuar në Durrës, në Berat. Ajo pëlqen shumë ushqimin këtu. E adhuron natyrën. I adhuron vjerrit e mi gjithashtu. Ajo gjatë gjithkohës thot, "Mama e tij është më e mirë, e adhuroj. Është një grua e mrekullueshme." Edhe pse ato nuk kuptohen me njëra tjetrën, gjua nuk do të thotë gjithçka. Ti e ndjen se si është një person, nëse të pranon ashtu siç je apo jo. Duke qenë se keni menduar për dasmë dhe duket afër, pra në nëntor ju po e planifikoni që ta realizoni. Do të jetë me traditat shqiptare Bernalda apo do të ketë një ndërthurje? Çfarë keni menduar? Ideja është po u bë do të ndar në pjesë. Okej, do jetë një pjesë me familjarët më tepër që do jetë do i ketë të dyja pjesët e kulturës si anën e Rusisë më tepër, sepse Natalia është lindur rritur në Bielorusi, por me origjinë është nga Rusia, njësoj si mamaja vetë. Dhe kulturën tonë normalisht çik valle, gatë, ti bëjmë çefin dhe pra, mamit. Pra një ndërthurje. Se në këtë rast duke qenë se do na vinë krushit nga andej. Po. Besoj e keni folur me ta në mënyrë që dasma të jetë e të dyja palëve. Po. Besoj tashmë edhe siç e that, Natalia po integrohet, pra ka bërë këtë kursin për grim nga ana tjetër edhe ti ke studion tënde, mendoni në afat gjatë të qëndroni në Shqipëri, si janë planet tuaja? Në qofë se do pyse mamin tim, nuk do donë të kur të largoheshin. Në qofë se do në pyse ne i kemi dhënë vit pas viti, her pas ere mundësi Shqipëris të na imbushim mëndjen për të ndenjë. Jemi akoma midis disa vendimeve, po përsëri do donim të lëviznim pak edhe diku tjetër, ndoshta qoftë në Gjermani, Itali ose Spanjë, që Natalia të marrë një edukim ekstra në fushën e psikologjisë, në atë që ajo ka dëshirë. Po mundohemi, por kemi disa sfida deri diku, sepse me gjithë
çfarë po ndodh në Ukrainë dhe këto me pasaportën e saj zbën do të gjë jemi duke pritur për nënshtetësinë e saj shqiptare që supozohet kishte dalë para 6 muajve në fakt. Presim akoma, na thonë letrat në presidencë, president me në telefon, po mundi. Dhe doam që të lëvizim pak të shofi dhe ajo alternativa dhe tjera, po tere diku edhe duam të rim këtu, po thjesht nuk duam të ndihemi sikur rim sepse s'kemi zgjedhje, por sepse rim sepse zgjodhëm ne dhe nuk gjetëm alternativë. E, Natalia, më shumë do që të jetë jashtë apo të qëndroj në Shqipëri? Si e ka dëshirën e sa? Por is your në mënyrën se si po ndihet tani? To stay or to leave somewhere else. What is your desire the most? Right now I don't know to be honest. Për momentin nuk e di të jemi sinqert. Nëse do ta bësh Zotin të qesh, tregoj për planet e tua. Mendon që e kisha menduar ndonjëherë që do jetoja në Shqipëri? Që burri im do të jetë shqiptar? Po, duke qenë se kjo është një marrëdhënie tashmë që do t'i lihet kohë, siç e thatë, edhe ju do të shihni nëse do të arrini të integroheni mirë këtu. Në Rusi nuk e di, a ke qenë ndonjëherë, duke qenë se thesh që ke qenë i lidhur, a ke arritur që të mësosh pak nga traditat, nga gjuha e Natalias? Nga gjuha, po, në fakt, pavarësisht se Natalia tani kupton shumë shqip se sa unë kuptoj apo flas rusisht, isha unë i pari që kisha bërë ato përpjekjet e mia ta mësoja se më pëlqente, më tërhiqte si kulturë, më ka ndikuar pak gjyshi im, u preft në pashe, që më shtynte drejt kultura, ka qenë komunist. Edhe drejt më bënte dhe lexoja libra në lidhje me atë. Dhe kështu që më ka tërhequr gjithmonë kjo atmosfera postkomuniste. Jo se jam pro asaj, asgjikundi, por thjesht është si farë nostalgjie, se dhe ne që kemi qenë periudhë tranzicionit deri diku, e kemi ndjerë atë mentalitetin dhe kjo. Dhe kemi në fakt shumë më të përbashkëta nga sa mendojmë me komplet ishvendjet sovjetike. Se që di më shumë ti rusisht, se unë sa di më shumë Natalia për kulturën ruse, edhe për historinë ruse, se Natalia di për Shqipërinë, por për gjuhën, ajo di më shumë shqip se sa unë di rusisht. Në pyetje fundit, a keni një plan për një bebë? Duke qenë se tashmë celebrimin e keni bërë, ndoshta dasmë një, po. Besoj është pyetja që bëjnë më shumë prindërit. Po, nuk na lën rehat mami, mami asaj thon do t'ja urritim ne. Vetëm ju. Plani është normalisht, por thjesht ideja është që në momentin që të kemi bërë bebin, duhet që ajo të ketë arritur çfarë do vet, un çfarë do vet, që mos të ngelet, t'ja lëm si na ngelen peng disa gjëra edhe në subconscious t'ja lëm fajin fëmijës, sepse erdhi këtu. Kështu që ne të kemi kohë të rrim afër të arritim ashtu siç duhet normalisht. Kudo që të vendosni të jetoni, unë uroj që të keni jetë të lumtur së bashku. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi për mua t'ju kisha në vizion. Mersi Jona. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit ty. Ne do shkojmë në këtë moment në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi pas pak.